Rënja e Afganistanit në duart e talebanëve kanë gjallur frikë në Evropë për një krizë migrantësh të ngjashme me ato të viteve 2015-2016. E ndërkohë që Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut kanë hapur dyert për të mirëpritur emigrantët afgan, Europa është e dyzuar. Austria ka deklaruar se pavarësisht situatës, ajo do t'i kthejmë mbrapsht azil kërkuesit në Kabul, ndërkohë që presidenti francez Emmanuel Macron këmbgul për një iniciative europiane, e cila do t'i mbrojë prej flukseve të parregullta migratore. Edhe Greqia nuk dëshiron të bëhet porthyrëse e afganëve për në Bashkimin Evropian, deklaroi ministri i migracionit Notis Mitaraki. Ai bëri thirrje për një përgjigje të përbashkët të Bashkimit Evropian ndaj krizës, duke insistuar në faktin se vendi i tij nuk do të lejojë një përsëritje të skenarit të 2015-s. E në anën tjetër, edhe Turqia njoftoi se është duke ndërtuar një mur në kufirin me Iranin për të ndaluar një fluks të mundshëm refugjatësh nga Afganistani. Kur të përfundoi, bariera do të jetë 295 km e gjatë, e fortifikuar me tela me gjemba e logore, për të dëshmuar kështu, si shta ministri i mbrojtjes Hulusi Akar, se kufit e vendit janë të pakalueshëm. Një mas e tillë u mor pasi vendi strehon aktualisht mbi 3 milion sirian. Të paktën 56.000 persona kanë nevojë të evakuohen nga Afganistani, përfshirë rreth 22.000 që largohen me viza speciale emigruese amerikane, 4.000 shtetas britanik, 10.000 refugjat që Gjermania ka deklaruar se do t'i pranoj dhe 20.000 të drejtuar për në Kanada. Shtetet e Bashkuara kanë deklaruar se mund të lëshojnë deri në 80.000 viza speciale emigruese për ata që ndihmuan në operacionet luftarake dhe ka të ngjarë të përballen me sulme hakmarrëse nga talebanët.